Ne jemi shumë të vetëdijshëm se në këtë operacion ka një rrezik. Dhe këtë rrezik ne duam ta përballojmë së bashku me ju. Rreziku është që operacioni të dëmtoj edhe ata të cilët janë në rregull. Si ti dëmtoj? Fjala vjen nëse administrata troket parësyë, ose gjen arsye për trokitur edhe kur ka trokitur një herë, dy herë, tre herë, dhe për të kërkuar prapë, një nga gjërat që ka kërkuar edhe një javë më parë, kjo e cënon rënd klimën e biznesit dhe cënon rënd psikologjinë e kujdo që merret me biznes. Ju këtu jeni përfaqësues të biznesit vogël dhe jeni shumë të vetëdijshëm për këtë rrezik dhe ka shumë ngjarje që të mund të dëshmoni këtu raste konkrete se si administrata tatimore mund të vijë t'ju trokas pa qenë nevoja, edhe mbasi ju keni provuar se jeni krejtësisht në rregull me ligjin dhe kështu t'ju shqetësoj deri në pikën që t'ja u bëjë vështirë punën e përditshme. Nga ana tjetër, operacioni ka një rrezik tjetër që është vazhdimisht e mundshme që t'jeti pa barabartë, t'jeti pa drejtë.